Përdita dhe mirë se erdhët në Mocën e Ekonomie edhe në këtë të premte ne do të flasim sot për borxhin e brendshëm, investimet në titull qeveritar referuar sigurisht dhënave nga Ministria e Financave kanë shënuar rritje në interesave në letrat e afatgjatë me vlerë qeverisë, ndryshe nga sa po ndodh me bonot e thesarit, ku kërkesa e lartë ka ulur normat e interesit, në obligacionet me afat 15 vjeçar ka ndodhur e kundërta. Ne do të qëndrojmë gjatë te ky argument, më lejoni të prezantoj të ftuarit në studio me mua është Klodian Tomori, gazetar MCN, Klodi kënaqësi që të kam në studio. Përshëndetje. Do të na bashkohet përmes një komunikimi të drejtë për drejtë nga Skype edhe zoti Elvin Meka, ekspert i financave. Zoti Meka, ju falenderoj për kohën. Përshëndetje. Zoti Meka, në fakt do doja ta nisja me ju bisedën. Çfarë reflekton ky tregues financiar? Çfarë duhet kuptojmë nga kjo situatë dhe sigurisht edhe prirja e individëve drejt titujve qeveritar? Natyrisht, ju e thatë pak më parë që ka një lloj lëvizje për sa i përket interesave në tregun e borxhit qeveritar. Sigurisht, lëvizjet janë të dyanshme, pra kemi një rënje të bonove të thesarit që në një farë mënyre është pak sa e çuditshme, por jo krejtësisht e çuditshme. Por si prirja afatgjatë ka të bëjë pikërisht rritja e interesave ose të kuponave të interesit të borxhit afatgjatë. Duhet kuptuar që jetojmë në një situatë ku ende kemi presione të larta inflacioniste, për fat ende jemi në një situatë pauze nga ana e Bankës Shqipërisë afatshkurtër për të konsideruar më tej rritjen e normës bazë të interesit, por nëse këto lloj prirjesh inflacioniste do të qëndrojnë këtu ku janë ose do të kenë një tendencë zditëse, në mënyrë të bashkëpunueshme edhe vetë Banka e Shqipërisë nisur edhe nga situata ndërkombëtare ose nga rritjet më të fundit nga rezervë federale, por edhe nga Banka Qendrore Evropiane, në një farë mënyrë do të fundohen, nëse shprehemi kështu, për të konsideruar ndoshta edhe një rritje më të tejshme, ndoshta gjatë periudhës verës, të normës bazë interesi e cila në mënyrë automatike reflektimin më të parë të saj, do të ketë pikërisht në rritjen e kostos u amarës afatgjatë të qeverisë. Përsa i përket normave afatshkurtra, duhet ketë parasysh një fakt që ky lloj paradoksi mund shpjegohet dhe me hapësirën e ngushtë që po gjen gjithmonë më shumë borxhi afatshkurtër. Pra në totalin e borxhit qeverisë, huamarja afatshkurtër, pra bonove kryesisht 36 mujore, pa futur bonot 12 mujore, po edhe po të futen bonot 12 mujore, nuk e të i kalojnë totalin e 35-40%, dhe ka një tendencë kjo në vitet, pak të në 5-6 vitet e fundit, që qeveria po shtyhet drejt borxheve ose maturiteteve afatgjata, për të bllokuar, në thonjza, ose për të fiksuar njëherë e mirë në një interval të gjatë kohë kostën e borxhit të gjatë, si edhe për të shmangur rrezikun e riinvestimit në këtë borxh. Sigurisht, duke qenë që borxhi i afatshkurtër zë gjithmonë më shumë më pak pjesë në totalin e borxhit, dhe nga ana tjetër duke ditur faktin që profesionistë fushës ose më mirë themi institucionet financiare operojnë me logjikën afatshkurtër në investime për sa i përket periudhave inflacioniste, të qartë në një periudhë inflacioniste ose ku pritshmëritë për rritjen e inflacionit janë në rritje, është jo normale që të kërkosh të investohesh me norma afatgjata i interesi, pra synohen gjithmonë si thua instrumentet afatshkurtë, prandaj ka një kërkesë të shtuar në pjesën e instrumenteve afatshkurtë dhe prandaj ekziston edhe ky diapazon i gjerë ose interval i gjerë midis normave afatshkurtë dhe afatgjata, pasi nëse të gjithë operatorët që do duan të investojnë në horizonte afatgjata do të kërkojnë shumë më tepër shtesë në marzh, pra mbi normën bazë të interesit, pikërisht për të kompensuar këtë rrezik, më mirë themi, potencial të rritjes normës së inflacionit në dhe patjetër normës bazë të interesit në muajt ose më mirë themi periudhat e ardhshme.
Po, dhe në faktu në doja që të njëtë më pyetje si fillim t'ja bëja edhe Klodit, sigur që farë reflekton Klodi, këtë tregues financiar, po sigur që farë tregon edhe për prirje në individve drejt titujve qeveritare. Nëse flasim për prirje në gjithmonë në rritje të individve drejt investimeve në borgjën qeveritare, unë mendoj se janë dy arsye kryesore. E para është një fushat që beri qeveria para disa muajsh, nëse mbani mend, doli kryeministri edhe ministria financave, që u bën thirrje qytetarëve të investonin në letra me vlerë të qeverisë si një alternativë e sigurt investimi për ata që kanë kursime për të ruajtur, por pse jo edhe fitimprurse. Tani në Shqipëri ka një paradoks në tregun financiar, i cili nuk haset në vendet e tjera, në vendet e zhvilluara, por edhe në vendet e ngjashme si Shqipëria, besoj. Dhe ka të bëjë me diferenciali negativ që ekziston mes normave të interesit të, që japin bankat private me normat e interesit të borgjit qeverisë. Që do të thotë më thjesht, nëse sot ti ke një depozit dhe do të avendosësh me një afat një vjeçar, ke ca para që do t'i kursesh për një vit, nëse i qonë në bank, mund marrësh maksimumi një normë interesi që vërtitet rreth nivelit 2%. Ndërkohë që nëse investon në bono të qeverisë, një vjeçare, interesi është rreth 4%, pra dy herë më shumë. Dhe kjo është një paradoks shumë i madh në tregun financiar, sepse duhet të ishte e kundërta. Interesat e investimit në bono qeveritare duhet të ishin më të ulta për shkak se presupozojnë që janë investime me risk zero. Po. Nuk e di sepse kjo lëvizje, apo pse kjo tendencë në Shqipëri, ndoshta sektori bankar ende nuk i ka kalibruar normat ashtu si do duhet i kalibronte pasi ne vim nga një periudhë gjatë me norma shumë të ulta interesi. Pra që nga kriza e vitit 2008 pati një tendencë për t'i ulur normat e interesit në tregje financiare për të rigjalluruar ekonominë dhe normat ndeten për gat për më shumë se një dekadë në nivele të ulta, shpesh edhe në territor negativ. Pra, ky është një paradoks i pashpjegueshëm dhe nuk duhet jetë kështu normalisht, sepse në ekonomit normale, apo në ekonomitë e zhvilluara sot, borgje, investimet në borgje qeveritare shkuan deri edhe me kthim negativ. Ne pam qeveri dhe vende që emetuan obligacione 20 vjeçare e madje edhe 100 vjeçare dhe emetuan dhe obligacione 10 vjeçare me interes negativ, si që ishte rasti i Polonisë në Mosgaboj dhe dy vende tjera, ndoshta edhe Franca, nëse nuk nëse kujtojmë korrekt. Pra, tek ne ndodhe kundërta dhe kjo, pra, kjo shpjegon edhe atë interes në rritje të individve për të spostuar, për dispostuar kursimet e tyre drejt titujve qeveritarë, sepse aktualisht kanë një normë kthimi më të lartë për të njëjtat. Kanë më tepër fitim, po. Kanë më tepër fitim për të njëjtat afate se sa normat që ofron sot tregu bankar, dhe së dyti, sigurisht edhe thirrja e qeverisë apo ndërgjegjësimi fushatat ndërgjegjësuese që bëhen herë pas here janë një arsye shtesë. Ndërkohë që mendoj se është dhe një arsye e tretë dhe që ka të bëjë me rritjen e kursimeve në nivel popullate. Nëse po të shikosh shifrat e veçanërisht vitit fundit, kemi parë një rritje rekord të depozitave edhe në sistemin bankar, pra që flet për një rritje të kursimeve të popullatës, pra duke qenë se torta është më e madhe, sigurisht që ka më shumë edhe për të edhe për të investuar drejt bondeve qeveritare. Dhe në çastin që ekonomia shqiptare për shkak të strukturës saj nuk kesh se ofron alternativa të tjera investimesh, sigurisht që kursimi mbetet. Kursimi në bank dhe investimi në titull qeveritar mbeten dy forma më të lehta dhe më komode për qytetarët.
Do i me kam vim të asaj që është jeloj edhe Klodi, fushat e qeveris për të investuar në bono thesari luajtje me faktin që interesje do t'ishte zero, nga ana tjetër ka një rritit kursimeve referuar Bankës Shqipëri. Si mund të shkojmë paralelisht të tregues dhe a lidhen me këthimin në investimeve? Për parë se përgjigjem të pyetje, do doja të shtjeloj një diçka të vogël që ndoshta me drejt Klodi e tha, e shpjegoj drejt nga ana parimore që si duhet funksionoj, pra në rangun e interesave bonët e thesarit duhet jenë poshtë, pra duhet jenë bazamenti i normave të interesit, dhe më tej çdo lloj produkti në bank, pra duke filluar nga depozitat, e mandej sigurisht shkon me interesa më të larta, pasi supozohet që qeveria përballë bizneset nuk e ka riskun të falimentit. Pra, edhe banka si çdo biznes tjetër kanë brenda dhe riskun bizneset dhe të falimentit. Ekzistojnë të paktën dy arsye që shpjegojnë këtë lloj paradoksi shqiptar. Është vërtet një situatë paradoksale, por fat keq ka qenë gjithmonë që kur shkruar tregu i bonave të sajt në Shqipëri, po bën rreth 29 vjet ky lloj paradoksi. E para vjen nga roli monopol, po thuajse që kanë pasur historikisht bankat Shqipërinë në këtë treg, pra ky treg ka qenë po thuajse tregu i bankave, dhe bankat kanë bërë si kanë dashur në këtë treg, ose më mirë themi duke qenë ofruese po thuajse vetme, nëse se ka shumë dha të borxhit qeveritar në farë mënyrë diktojnë masën dhe përqindje bravo të tyre. Nga ana tjetër, vetë struktura e bilancit të bankave shqiptare në dallim me bankat e tjera, edhe të vendeve të rajonit, sllogaritë të parë të vendeve zhvilluara, është jashtë çdo logjike dhe arsye sasitë e investuara në letra me vlerë qeverisë i kalojnë çdo lloj standardi ndërkombëtar, pra në një mënyrë bankat në Shqipëri funksionojnë pak a shumë si një si fonde investimesh, që harxhojnë pak i energji, pra një pjesë mirë depozitave të shqiptarëve shkojnë drejt për drejt në investime në bonus thesari, pra u mbledhin depozituese me 0% dhe investojnë me 4%, dhe kjo shpjegon dhe fitimin masiv që kanë bankat në Shqipëri, në bankat shqiptare mund të jenë ndër institucionet më fitimpruese në botë, po të krahasojmë me bankat e tjera në botë. Biznesin i bankan Shqipëri është nga më fitin prusit në botë, dhe arsyeja tjetër, që është ndoshta arsyeja më fundamentale, pasi këto lloj arsyesh edhe mund të zbuten në efekte, me hyrjen e operatorve të rinë në treg ose me zgjerimin dhe thellimin e sistemit financiar, arsyeja kryesore ka të bëjë me mungesën totale të konkurrencës në tregun sekondar të letrave në Shqipëri. Praktikisht Shqipëria në raport me të gjithë vendet e tjera të botës, është ndoshta rasti unikal në Evropë ende që nuk ka një treg normal dhe logjik sekondar të bonove të sarit. Ekziston tregu ndër bankar i bonove të sarit, por një treg i mirëfill të sekondar i bonove të sarit, ku individët me lehtësinë më të madhe ose çdo lloj operatori ose investitori mund të shesë dhe blej lirisht bonë të sarë, një gjë e tillë nuk ekziston në Shqipëri. Po pse, zotë Mekap, pse nuk ekziston këtë tregu sekondar? E sqarojmë. E para sepse është monopol total i bankave, mënyra se si është i organizuar sistemi financiar në Shqipëri dhe mënyra se si ose mungon promovimi i konkurencës në Shqipëria është ndoshta nga të rrallat vende që në vend të promovohet konkurenca, konkurenca shtypet. Dhe konkurenca në sektorin ose në tregun sekondar të bonave të sajt, jo është zero, është minus. Që do thotë, nëse një investitor, blerës, unë për shumë, kam blerë bonat e sajt në 100.000 lek, një afër para, ose 10 ditë më para, për arsyet e mia personale, dua t'i kthej, dua t'i marë mbrapsht paratë. Që ose unë do të shkoj në bankë, dhe se janë, po thuaj, janë vetëm bankat të autorizuara të negocion ose të qesin dhe të blejnë në bonot cesarit, pra nuk kam një ndërmjetës banka tjetër ose broker po, ose të ushtoj aktivitet në burs, pra në alse, për shumë që u më shes dhe drejt për drejt. Shqipëria prap ka një paradoks tjetër, është e vetme burs në bot, që ka vetëm antare trektare banka. Nuk ka institucione financiare jo banka. Pasi ka një paradoks jashtë zakonshëm, ligji e bën praktikisht të pamundur
krimin e ndërmjetësa financiare në bursë që nuk janë banka. Pra tregu mbetet i mbyllur. Dhe nëse unë do të shkoj në bankë dhe ta kthej mbrapsh këtë bonus e salit, unë jo vetëm që do të humbas interesin për këtë periudhë që e kam mbajtur, pra to 7 ditë, 10 ditë, një muaj, por banka do më marrë edhe principal. Pra do më kafshoj dhe një pjesë e principalit, pasi komisionet që vendosin bankat janë tërësisht abuzive dhe arbitrare. Ju mund të shikoni dhe komisione që mund të shkojnë deri në 7% ose në 9% të vlerës e investimit. Pra ti jo vetëm sfiton atë 4% për ato 10 ditë për një muaj, po ti do të paguash edhe 7% të vlerës së principalit. Atëherë më thoni mua kush i individ është çmendur dhe ka shkalluar që të investoj 100.000 lek dhe mbas një muaj të marri 10% më pak paratë të tyre. Ndërkohë që investimin në depozit banke, bankat e kanë të detyruar me ligj që fondet e klientit në çdo kohë duhet t'ia vënë në dispozicion. Pra edhe nëse unë kam vënë depozitën për një vit, 10 ditë më parë ose një muaj më parë, nëse unë do të shkoj në bankë, banka mund të mos më paguaj interesin, pra unë mund të paguaj një gjob, një penalitet që ja prish situatë të lloj depozitë bankës, bravo, kontratën për para fatit, por jam i sigur që të pakën do marrë paratë e mia në 100%, do marrë principalin. Që do të thotë, në përmbledhje e dhash këtë lloj shpjegimi thjesht për të kuptuar që bonat e cesarit prandaj janë më të shtrenjta në Shqipëri ose paguajnë interes më të lartë në logjikën e investimit sesa depozitat, pasi kanë rrezikun e likuiditetit. Bonat e cesarit kthehen me vështirësi në likuiditet në Shqipëri, ose nuk është e vështirë ti kthesh në fonde likuide, por do duhet paguash. Është një soi të humbasësh. Pra individët janë tetë zgjuar dhe investitorët shqiptarë shumë i zgjuar për të bërë diferencën midis bonave të sarit dhe depozitave, dhe prandaj preferohen masivisht depozitat përkundrejt bonave të sarit ose instrumenteve të tjera. Në momentin që tregu shqiptar do të hapet dhe do të promovohet konkurenca, ku përveç ndërmjetësave financiare që janë bankat, të hyjnë dhe operatorët të tjerë në treg, dhe tregu sekondar i bonave të salit të vendoset totalisht me detyrim në bursë, aty do të shikoni realisht që do jetë tregu sekondar ai që do të promovoj ose do të kushtëzoj nivellet dhe normat e interesit edhe në tregun primar, dhe që do të detyroj bankat jo vetëm që të ulin normat e interesit në tregun primar, por të aplikojnë, më mërëthemi, komisionën ndërmjetësimi shumë konkurruse. Pasi nëse do të kemi një operator, jo bank në treg, i cili do të ofroj komisione, po themi 0,2%, 0,3% të shumës, që është një, po themi, komision normal për të pjesë, ose 0,1% në karënci, automatikisht do bank do dali jashtë në treg. Po, dhe unë fakt do të duhet të operoj në të njërë. Po, do doja që të qëndroja pak tek tregu sekondar, po thjesht për diversitet, me ka po kaloj fjallën tek Klodi. Qëfar masash duen marë për të ndryshuar tregun sekondar, ose ndoshta për të ndërtuar në Shqipëri tregun sekondar? Shiko, i shpjegoj qartë Elbini se qëfar masash duhet. Është apja tregut dhe të lejohet që të hynë operator të rinj përveç bankave në tregun sekondar që të bëjnë mundur tregtimin lirisht të instrumenta apo letra me vlerë të qeverisë. Dhe ne këtë situatën e tregjeve të ngurtësuara e kemi gjithandej, e kemi në rastin e tregut financiar, të njëjtën gjë kemi dhe me bursën e energjisë. Ashtu si në rastin e bursës financiare, po themi, kemi antare vetëm bankat, që është një çmenduri, edhe në rastin e bursës e energjisë kemi antare vetëm kompanitë publike të energjisë. Pra, kush shet dhe kush ble energjia aty nëse janë antare vetëm kompanitë publike të energjisë. Kompanitë publike të energjisë nuk ka nevojë dalin bursë të shezin energji njëra tjetërës, sepse regulohen, janë brenda një thesi, pra janë brenda publikut. E njëta gjë ndodh me tregun financiar, si që thamë, dhe sigurisht që ka patur disa tentativa për të bërë një hapje të tregut sekondar. Ka qenë edhe një strategji e FMN-s apo një plan i FMN-s i publikuar në Mosgaboj dhe i diskutuar me qeverinë 2 apo 3 vjetë më parë,
por ndoshta ka edhe pak më shumë kohë, por nuk u bë asgjë konkrete. Ndoshta është kjo status quo-ja ku të gjithë janë rehat, bankat janë rehat sepse mund të fitojnë para në mënyrë të lehtë përmes atij mekanizmi që e shpjeguam që merr kursimet e qytetarëve dhe diktoj interesat përmes monopsonit që kanë në tregun e letrave me vlerë. Dhe qeveria po edhe ajo ndihet komode me këtë situatë sepse ndoshta nuk do të marrë përsipër risqe për të bërë reforma që mund të kenë deri diku edhe një risk të shtuar financiar. Dhe kemi mbetur në këtë situatën kështu, ku jemi në këtë paradoks që sot të levërdis më mirë të shkosh, të investosh në bono qeveritare, se sa t'i qosh parat në depozitat bankare. A, Klodi, përse qytetarët po zgjedhin që t'investojnë në tituj me maturim afat shkurtër? Nuk e di ma konfirmon këtë? Shiko, e para vendimarja apo zgjedhja e individit për të investuar në tituj afat shkurtër apo në kohë më të gjata, së pari varet nga disponueshmëria e fondeve që ai ka dhe planet që ai ka për të ardhmen. Sigurisht janë njësër faktorës të tjerë, janë normat e interesit, janë pritshmëritë për inflacionin. Unë mendoj që ata që zgjedhin të investojnë në maturitetet afatshkurtra, sigurisht që e bën këtë sepse i druen, po themi, që në të ardhmen mund të ketë një krizë inflacioniste që mund t'i gryej kursimet e tyre, po themi kështu me fjalë të thjeshta. Dhe e kanë më mirë që ato para investojnë në maturitetet afatshkurtra dhe më pas vendosin rast pas rasti. Po sigurisht duke i vendosur në afate më të shkurtra, ti merë një normë interesi më të ullët se sa kur i vendos në afate në depozita apo në letra me vlerë afat gjata. Afat gjata. Por, letra me vlerë afat gjata kanë atë riskun që ne e shpjeguam, zotimia ka shpjeguar më parë, që në Shqipëri nëse ti investon në një obligacion, po themi 10 vjeçar apo 7 vjeçar, praktikisht i ke bllokuar, do marrësh një interes më të mirë se sa po ti depozitosh në bono një vjeçare, por praktikisht ti i ke bllokuar paratë e tua për 7 vite, sepse nuk ke mundësi që atë obligacion, atë letër me vlerë që ti ke marrë në dorë në këmbim të atyre parave që i ke dhënë borxh qeverisë, ta tregtosh në një treg sekondar, për shkak se nuk tregu sekondar nuk ekziston, ose do detyrohesh që të shkosh te banka, e cila të thot ma jep se ta blej unë, por do ta blej me ulje çmimi. Pra ti jo vetëm që nuk do fitosh, por do mbash edhe ca para, siç e tha shumë qartë zoti Meka. Dhe kjo besoj është arsyeja që njerëzit në këtë situatë prirën më shumë drejt instrumenteve afatshkurtër. Zoti Meka, jeni ju dakord me argumentimin e Klodit për sa i përket prirjes drejt titujve me maturim afatshkurtër? Është më se e qartë, dhe më thëmë, Klodi e plotësoj shumë mirë atë që unë nisa dhe thash në pjesën e parë, pikrisht jo vetëm normat e denaturuarat i interesit bonove të sartë ose letra me vlerë qeverisë, por edhe afatet luajnë një rol shumë të madh, sigurisht në kohë që një individi perceton rrezik për sa i përket afatit ose horizontit të investimit, sigurisht ai do të priret të investoj në afate më të shkurta. Nga ana tjetër, unë e thash dhe pak për panë fillim, që në situatat të tila inflacioniste, pra ku kemi inflacion të lartë, ose ku pritshmërit për inflacionin janë për të urditur, pra në ngritje, individet ose investitorët janë në pritje të situatave më të qeta, ose më themi investojnë përkohësisht në afate të shkurtra, pasi presin që mbas 3 muaj të tjerë me një normë të lartë të interesit, se mund të rritet norma e interesit bazë, unë të reinvestoj prapë për 3 muaj të tjerë, po me një interes më të rritur. Nëse unë do investoj sot për një bono 12 mujore, për shëmbull, ka rrezik që mbas 12 muaj, interesit jetë rritur
dyfish më shumë se që kam investuar unë, dhe do më interesonte, më mirë të investoja 4 herë nga 3 muaj, se sa të investoja 1 herë në 12 muaj. Natyrisht, nëse do të shikojmë në vijim, sidomos në basë 3 muajorit të dytë, pra që jemi kryesisht në periudhën korrikshtator, do të shikojmë një stabilizim ose një tendencë rënje të normave të inflacionit, sigurisht që operatorët do jenë të gatshëm të investojnë edhe në horizonte më afat gjata, pasi kalohet në të kundërt. Në momentin që evidentohet ose ndihet një rënje normave të interesit, të gjithë do të sulen drejt instrumenteve afat gjata për të bllokuar normën maksimale të interesit që mund të marrë sot. Pasi është e qartë që mbas 3 ose 6 muajsh ose mbas 1 viti, me rënjen e normës bazë interesit, automatikisht të gjitha normat e tjera të interesit do bien dhe do të jetë e pafavorshme të investosh me maturitete afat shkurta, por do të shkohet drejt maturiteteve afat gjata. Gjithsesi, duhet të qarëruar një gjë, që të gjithë këta individ, se ka individ në treg që kanë investuar dhe me afat gjata, por në përgjithësi në letra me vlerë, individët investojnë afat shkurta dhe afat gjata, investojnë përgjithësi pjesën ndërmuese të parave që nuk ju duhen. Pra që për të cilat nuk kanë ekzigjenca. Parat për të cilat njerëzit kanë ekzigjenca ose që mendojnë se në një moment të aktuar do t'ju duhen, automatikisht i mbajnë në banka, i mbajnë në depozit. Banka sigurisht duke shfrytzuar afatet më gjata, po themi afatin një vjeçar, ku po shikohet pjesa dërmuese e depozitave të individëve kursimtar, më mirë themi, janë kryesisht në maturitetin në një vjeçar. Jo se nuk ka për të tjera, po kjo zë pjesën më të madhe, më mirë të themi. Po, ne do të kemi mundësi tani që të shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, si do të avjojmë bisedën me Zotin Meka dhe po ashtu me Klodian Tomorin, vetëm pas kësaj shkëputje. Jemi rikthyer kështu në këtë pjesë të dytë më të në ekonomi, po flasim sot për borxhin e brendshëm, rikujtojmë edhe se investimet në tituj qeveritar referuar dënave zyrtare nga Ministria e Financave kanë shënuar rritjen e interesave në letrat afatgjatë me vlerë të qeverisë, ndërkohë që ndryshe nga sa po ndodh me bonot e thesarit, ku kërkesa e lartë ka ulur kështu normat e interesit, në obligacionet me afat 15 vjeçar ka ndodhur e kundërta. Ne patëm mundësi që të ashtjellonim argumentin edhe me Zotin Meka, i cili u na pret nga komunikimi i tij pozicionuar përpara Skype-it dhe po ashtu edhe me Klodian Tomorin, diku fol edhe për tregun sekondar, një argument i cili është mjaft interesant, ndoshta vlen për t'u shtjelluar edhe një herë tjetër. Klodie, në fakt në vitin 2022 janë bler bono thesari në nivelin e 39.8 miliard lekve. Kur flasim për krizë dhe kur qytetarët lexohen gatin kufit e mbietesës, si mund të shpjegojmë situatën? Apo hym, po themi, në një fazë të re të kulturës financiare qytetarëve? Se kjo është e rëndësishme. Shiko, e para, ata që kanë kursime nuk janë qytetarë në krizë. Dhe kur ne themi krizë, nuk themi që të gjithë qytetarët janë duke vojtur rije dhe nuk ka askush kursime në këtë vend. Që që këto dy gjera nuk e se do t'i lidhja shumë me njëra tjetër. Përsa i përket faktit të rritjes kursimeve, apo arsyeve në rritjen e kursimeve, janë disa, u mendoj që janë disa arsye përgjithsisht kanë qenë nëse shef trendin. Ajo që vjet reja është një rritje e kursimeve në valutë, në euro, dhe që kjo mund shpjegohet me një serë arsyesh, ndoshta edhe me një performancë më të mirë të sektorit turizmit gjatë viteve të fundit, dhe me një, ndoshta edhe me një mundësi të ulur të qytetarve për t'i quar apo për t'i investuar në, po themi, instrumentat tjerë përveç atyre që ofron tregu financiar. Besoj se këto dyja janë arsyet kryesore që shpjegojnë këtë tendencë. Mirë, Zoti Meka, si ekspert i financave, besoj se mund të na thojë diçka më tepër, është temë gjerë kjo e kulturës financiare qytetarëve. Si e shihni ju, Zoti Meka? Natyrisht, në qoftë se do të krahasojmë me fillesat e para të tregut, thash tregu këtë në korrik bën 29 vjet afërsisht që është hapur për herë parë në Shqipëri,
Dhe sigurisht që nga vitet e para ose vjeçari i parë i zhvillimit të këtij tregu patjetër që ka një lëvizje do të thoja jo të vogël, ose më themi individi shqiptar ka ardhur vazhdimisht duke u ndërgjigjësuar për sa i përket patjetër ka një rol këtu edhe institucione financiare, kryesisht Banka e Shqipërisë, e cila ka qenë konstante, më themi, në përpjekjet e saj shumë vjeçare për të iniciuar ose për të nxitur ose për të shtyrë, më themi, një thellim të kësaj edukate ose më themi kulture financiare, dhe sigurisht fryti i kësaj përpjekje të paktën mbi 20 vjeçare të Bankës së Shqipërisë dhe nga dalë po shihen në terren ku gjithmonë dhe më shumë investues nga, po themi, individet po hynë ose po e aksesojnë të treg, por kjo nuk duhet fetishizohet, pra nuk duhet themi se kemi një bum të jashtëzakonshëm të kulturës financiare të shqiptarëve, si u shka ardhur duke u rritur, duhet bëhet akoma më shumë, pasi ende Shqipëria vuan nga një nivel modest i kulturës financiare, por ajo që është shumë e rëndësishme në këtë rast është që individet kanë filluar të jenë më shumë pragmatist. Pra, në mbas vitesh të tëra normash zero interesit të depozitave, individet kanë kohë, kanë vite, që kanë filluar të konsiderojnë dhe investimet në bonos e sarë. Dhe sigurisht këtë loj qasje individet e kanë pasur fillimisht edhe mbas vitit 2015 me daljen e fondeve të investimeve në treg dhe pati një lëvizje masive të depozitave nga bankat drejt fondeve të investimeve dhe nga ana tjetër fronti i ri, më mërtemi i lëvizjeve të depozitave është kryesisht drejt bonos dhe sajt ose letrave me vlerë qeverisë. Sigurisht në ambientin shqiptar këto lloj lëvizje të paktën 4-5 viteve të fundit unë do të konsideroja shumë pozitive, duke pasur parasysh dhe një kufizim madhor, që e tha pra përpara, mungesës së një burse funksionale, e cila për një kohë gjatë ka munguar sistemi financiar shqiptar, të shpresojmë që së fundi me lëvizjet e fundit që janë bërë në treg me miratimin e prospektit të emetimit të obligacioneve të kompanisë parë shqiptare, që besoj do të hidhet në treg shumë shpejt, mund të jetë çështje javësh, dhe sigurisht me dokumentin më të fundit të vullnetit të shprehur politik nga ana e qeverisë për të konsideruar kuotimin pjesërisht në bursë të disa prej ndërmarrjeve të mëdha publike, ndoshta kjo mund të përbëjë një ogur të mirë, pra më në fund mund të kemi një vullnet real të shprehur politik, jo kot, jo fals, që do të shkojë në ndim, më mirë të themi, jo vetëm të thellimi sistemi financiar, por edhe një tërheqje më të madhe të publikut, i cili duke u tërhequr gjithmonë dhe më shumë në bursë ose në tregjet letrave me vlerë, jo vetëm atyre qeverisë, por tashmë edhe të sipërmarrës dhe biznesi privat, në mënyrë të pashmangshme do të kërkojë edhe vetë ky publik të investohet më shumë, më mërtemi, në aspektin e kulturës dhe dijes financiare, e cile pa tjetër që do të ndimoj, jo vetëm në ndërgjithësim më të madhë, më mërtemi, të individe për avantajet, ose më mërtemi, aspektet e mira, ose pozitive, që ka investimin në bursë dhe sigurisht në letra me vlerë. Në një farë mënyrë, Shqipëria ka nevoj të fusi tregu në treg. Pra, që tregu i letrave me vlerë private, por edhe ato shtetrore, të hynë në treg. Në një farë mënyrë, qeveria e ka zgjidhur hallin e vetë të sigurimit fondeve në tregun primar. Problemi është se ja ka lënë zgjidhjen tregut të sekundar krejtësisht spontanitetit, ose aktorve më të mëdhej në treg, të cilët për interesat të tyre të brëndshme, ose për interesat të tyre madhore të biznesit, kanë pak ose as pak interes për të parë, ose për të zhvilluar, për të kryer një treg konkurencial.
që vjet e re normal në çdo shtet botës përveç Shqipërisë. Klodi, nisur nga ecuria e deritanishme, mendoni se qeveria du të balancoj me, në plan a fatë shkurtër borgjën e brëndshëm dhe të jashtëm dhe të drejtohet vetëm tregu të brëndshëm? Shiko, për parë se të shkojmë aty, unë doja të vazhdoja qik atë që shtjeloj dhe Zëri Meka që ka të bëjmë me një nisë të qeveris për të gjallëruar, po themi, bursën për mes listimit në to të kompanive publike. Unë jam qik skeptik në këtë situatë, sepse nëse do t'i marrë është sot me radhë kompanit publike të Shqipërisë, janë kompani me risk shumë të lartë gjitha, merë kompanit e sektorit energetik, të cilat erë pasere shkojnë në krizë financiare dhe ne detyrojmë qeveria merë parat e qytetarve nga buxheti për të mbushur gropat a për subvencionuar humbjet e këtyre kompanive, dhe në këtë situatë unë nuk mendoj se do ketë qytetar shqiptar që do të guxonin të investonin parat e tyre në disa ndërmarje shtetërore të cilat menaxhohen politikisht, menaxhohen për qëllime, shpesh për qëllime elektorale, në të cilat ka korrupsion masiv dhe parat vidhen, dhe në finale të gjitha këto çojnë në një rezultat financiar negativ në fund fare, në bilance negative dhe në humbje. Pra, kush është ai qytetar që do të merrte guximin të investonte në këto ndërmarje që financohen në këtë mënyrë? Ajo mund të funksiononte në Francë, në Itali, ku ndërmarjet publike menaxhohen thuajse në mënyrë perfekte dhe prodhojnë fitime, por në Shqipëri është me risk. Ne do të jemi dhe do ta shohim se sa nëse do bëhet, pra nëse do bëhet me të vërtetë ashtu, se këtu thuhen shumë gjëra, po pastaj bëhen shumë pak, por edhe nëse do bëhet do ta shohim se sa interes do të ketë nga qytetarët. Ndërsa pyetja se përsa i përket drejtimit vetëm tek tregu i brëndshëm, isëm nga ecuria deri tani, më mendoj se qeveria do të balancoj në një plan fatikor të brëndshëm dhe të jashtëm në borxh. Në fakt për vitin 2023, qeveria kishte parashikuar në Mosgaboj një huamarje të re në vlerën e 54 miliard lekëve me një formulë, të paktën ky ka qenë parashikimi fillestar në programin e huamarjes, me një formulë 45% në tregun e brendshëm dhe 55% në tregun e jashtëm. Pra që do të thotë qeveria parashikonte të paktën deri në fillim të këtij viti që të merrte 25 miliard lekë borxh në tregun e brendshëm për të financuar deficitin dhe nevojat e saj për likuiditet, dhe rreth 30 miliard në tregun e huaj. Më pas, me sa duket, ka patur disa lëkundje mbi këtë plan, sepse kemi patur edhe disa deklarat, pati edhe një deklarat të Ministres Financave, cila tha ndoshta edhe nuk dalin këtë vit në tregje financiare ndërkombëtare, por mund të, po themi, akomodojmë një pjesë të madhe të nevojave tona financiare, pra të nevojat e buxhetit për borxh nga tregu i brendshëm, dhe deri më tani nuk është se ka një, po themi, vendim të qartë se si do jetë. Sigurisht që ka në buxhetin e shtetit një plan për financimin e deficitit, sa financohet nga jashtë dhe sa financohet nga brenda, por operacionet e borxhit, operacionet e qeverisë në treg ndryshojnë her pas here në varësi të situatave, në varësi të normave të interesit, në varësi të konjunkturave të tregjeve. Zoti Meka, ka raportime se janë tërhequr kuota nga fondet e investimeve për të bërë blerje në tituj qeveritar. Çfarë na thot kjo për kategorinë atyre që janë blerës në këtë rast? Sigurisht që ecuria e fondeve të investimeve
përgjithsisht ndjek logjikën ose parimin e investimit bankave. Që do thotë, përderisa pjesa më e madhe e investimeve të fondeve janë kryesisht në titujë afatgjatë, pra kryesisht në letra me vlerë qeverisë shqiptare, por kryesisht titujë afatgjatë, këto fonde janë zënë në një kurs tashmë pasi vlera aktuale portofolit investimeve të tyre me rivlerësimet që bëhen në treg, pra përderisa ato kanë vlerë, po themi, instrumenta me një kupon mesatar të themi 5 ose 6%, në kushtet aktuale kur ky kupon ka shkuar mbi 7%, automatikisht duke qenë që marrëdhënia midis vlerës aktuale ose çmimit dhe normës së interesit është inverse. Në momentin që kemi rritjet normave bazë interesit në treg, automatikisht vlera e tregut të këtyre instrumentave ose portofolit të investimeve do të bjerë. Dhe duke e matur ecurin ose kthimin nga fondi investimit që kanë qytetarët nga 2022 deri në 2023, automatikisht duhet të jemi humbje, pa hyrë fare logjikës ose më themi shifrave konkrete, dhe njerëzit shikojnë që individet kryesisht ata me horizont të bashkëpunëtor me investimi, shikojnë që vlera e investimit të tyre pra në vend të fitojnë, ato po humbasin dhe çfarë bëjnë? Bien në rrugës më të shkurtër, dalin nga fondi i investimit, pranojnë paguajnë edhe atë gjobën ose penalitetin, por ndërkohë nxitojnë të investojnë se të kapin atë ritmin e rritjes, më themi pozitive, normave të interesit në treg. Kjo shpjegon pjesërisht arsyeën pse një pjesë e një individu ose investuese në fondet e investimeve kanë dalë, pra kanë tërhequr fondet e tyre jashtë këti, ose jashtë këtyre, se ka më shumë se një fond në Shqipëri, për të investuar drejt për drejt direkt më themi në tregun të letrave me vlerë kryesisht në investimet e afatshkurtra, pikërisht për të ndjekur ose se për të ruajtur nga afër ecurin ose më mirë themi zhvillimet më të fundit më të reja në normat e interesit në treg. E thash pak përpara që në momentin ku kemi ritme të rritjes së inflacionit dhe të normës bazë të interesit, investitorët janë me horizont shumë afatshkurtër. Pra mundohen të investojnë me afate shumë të shkurtra maturimi me qëllim që të kapin rritjen e radhës të normës së interesit. Pra vazhdimisht të jenë mbi val, më mirë të themi, pra të jenë si në një varkë e cila qëndron vazhdimisht mbi val, sfutuj dhe nuk arrin zhytet. Natyrisht sa më shpejt të stabilizohet situata në treg, pra nëse do t'ja dalim që deri në muajin shtator të kemi një të paktën një inflacion të qëndrueshëm ose mos kemi rritje, pra të qëndrojmë ku jemi ose pse jo të kemi dhe një tendencë rëndëse, duhet parë gjatë periudhës verës, të paktën të kemi një stopim të rritjes normës bazë të interesit, sigurisht situata pasaj do të përçohet me një stabilitet më të lartë edhe në luhatën e normave të interesit, por edhe për vetë qasjen që kanë individët ndaj fondeve të investimit. Nga ana tjetër, kjo do t'i japi kohë, të paktën kjo periudhë 3 ose 6 mujore, fondeve të investimit që fondet e reja ose investimet e reja të ato bëjnë, ti kanalizojnë në instrumente me kthime më të larta, që janë aktualisht sot në treg, kryesisht investimet afatgjata, të cilat fillojnë të kompensojnë në pak a shumë ato efektet negative të vlerave të portofoleve të vjetra të investimit. Portofolet e vjetra të investimit ose investimet të cilat janë ende të pa maturuara do të vazhdojnë të vuajnë rënien e vlerës tyre deri në momentin kur norma aktuale e interesit në treg për këto instrumenta të jetë afër ose baraz me atë normë historike të tyre. Deri në atë moment vjen keq, fondet e investimeve janë me humbje ose do jenë në një pjesë konsiderueshme afër zero. E mbyllim kështu. Zoti Meka, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, kënaqësi komunikimi. Klodi, kënaqësi që të kishe në studio. Faleminderit. Ne mbyllim kështu sot më në ekonomi. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.